Kryebashkia e Kia e Durrësit Sako në një tender të fundit i ka futur në xhep një kafe mbi 2 miliard lek me TVSH, Yzedim Bozhaj dhe ortakëve të tij, Andrea dhe Astrid Gjikondaj. Tenderi me objekt të ndërtimi shkollës në nëndveqare me të hasa me një fond limit prej 2.4 miljard lek, i shdën kompanisë shëndeli SHPK të Yuzetim Bozhajt dhe ASI 2AKO SHPK të Astrid dhe Andrea Gjikondaj. Procedura e prokurimit është shënuar me red flag, për skualifikim të të gjithë operatorve konkurues plot 10 kompani. Krye bashkjake ka këfavorizuar kompani e oligarkëve në garë duke bërë që tenderi automatikisht të shënohet me flamur të kuqë për alarm korupcioni, klientelizmi apo favore shtë tjera të mbyllura me spalëve në prapasken. Në një vëzhgim të kryrë nga redaksia jo në lidhje marësyet e skualifikimit të kompanive pjesë marëse, Rezulton se këtë tender ka qënë një parat saktuar për bëzhe dhe gjikondajt. Arsyet e skualifikimit që fitu e së tenderit të shpallësh në oligarkët në fjal, janë nga më qesharaket në kufi të absurditetit. Njëra prej kompanive është përjashtuar nga gara se s'ka patur një kamion, ndërsa një kompani tjetër është përjashtuar se dokumentacionin ja ka ofruar në gjua ngleze, që për post korupcionit në tendera del në pa edhe fakti se bashkja durës me në krye kryetaren nuk din anglisht. Këto verifikime vullosin në bashkëpunimin shtetë oligark në ndarin e parave të bugjetit të shtetit mes një klanit të ngusht personash pranë qeveris dhe garën e korruptuar në tenderimet për shërbimet publike.